Nuk ka shpëtuar pa koment nga ana e kryeministrit lista e kandidatëve të Partisë Demokratike për zgjedhjet e 25 qershorit. Vizitoni një familje në Vorë, kryeministri Rama ju është drejtuar familjarve nëse i kishin parë listën e Partisë Demokratike. Kreu i qeverisë nuk e ka lënë më njani ironin, teksa e ka cilësuar Republikën e Re të Bashës, Republikën e Humsave. E pat listën e Tiranës PD-së. Po s'ke huma si gjë. Janë bashku bashkë gjithë Humsat. Saliu Hums, Luli Hums, Halim Kosova Hums, kjo tjetë e cjeka, Besnik Fuqia, që është. Ajo është i ka shaj. Janë gjithë bashkë atje, Bardhi Hums. Mediu fitus gjithmonë me humbje. Gjithë humësat bashkë, Dashej... E, ka dhonë prova. Ja, kjo është PD-ja, Republika e Re. Edhe lista ishte Çadër mbetë. Çadër. Republika e Re e humësave... Rama gjithashtu ironizoi lajmin për dorëheqje nga politika të Kreshnik Spahiut, i mbetur jashtë listës së demokratëve. Kreshniku, po, Kreshniku ka dorëheqje nga politika... Është i moment zije... është i moment zije... Për djenë sforë. Për Shqipërinë e të Po, me thonë drejtë dhe Kreshniku shkret s'ka faj. Kur shohë gjithë tapë se Kreshniku që... Rama tha më tej se vetingu do të hap vende të reja pune, ndërsa njerëzit duhet i japin timonin e drejtimit të qeverisë Partisë Socialiste. Dhe për të bërë shtetë Shqipërinë, dhe për të organizuar zgjedhjet lira dhe ndeshme...